can fly. Në një lidhje dashurie, Kevin Akthella fotografohet me partnerin. Siç dihet tashmë, Kevin Akthella është në një lidhje dashurie dhe ajo e mbar partnerin në shërbimin e mediave. Së fundi, modelja është fotografuar duke dalë në periferi të Prishtinës dhe pranë sa shihet i dashuri misterios. Fotot janë xhiruar nga portalet në Kosovë, të cilët më në fund kanë kapur edhe fytyrën e pastër të dashurit të Kevinës. Mësohet që Kevin është në lidhje me djalin prej rreth 2 vitesh, teksa edhe në zjarrin e rënd në Turqi, po ka për herë të parë Kevina me të dashurin, teksa i dashuri e ngushëllonte duke e përkrahur, që për asaj kohë Kevina nuk është bërë më gjallës në rrjetet sociale, duke pasur një rol më posesiv. Një lem tjetër vjen edhe nga Gjesara, kam qenë e martuar, e lashburin ditën kur kishin përjetorin. Gjesara Frisku, një nga këngëtarët më të reja shqiptare, ishte e ftuar në një emision së fundi. Për herë të parë, këngëtarja ka bërë një rrëfim surprizues që askush se dinte. Para disa kohë, disa fotot e Gjesarës e veshur si nuse bënë gjirë në rrjetin duke si edhe komente të shumta. Gjesara tregoi se këto foto kanë qenë të vërteta pasi ajo ka qenë martuar për një vit, por tashmë është e divorcuar. Në intervistën me Rudina Magjistarin, ajo pas e ka festuar për vjetorin e martesës me divorc, ndërsa të regojë se arsye ndarjes është se Gjesara është një shpirt i lirë dhe se nuk i lidhen këmbët kollaj. Ja çfarë tha ajo, sa po kam bërë një vit, unë thash do ndahem, e lash në të njëjtën ditë në për vjetorin e martesës. Nuk të dëdoja të flisja për këtë pjesë, por ishin ca mendime që në të dy. Unë jam pak shpirti lirë dhe nuk më lidhën dhe të kollaj këmbët. Dhe me pak fjalli shala do gjehet një burë për mua, ka thënë Gjesara e ftuar te Rudina.